Megjithse përpiqen të ruajnë aparencën, Korea Veriut është e njohur si një vend politik i prapambetur që nuk ka liri personale apo të drejta. Komuniteti ndërkombëtar trajton Korenë e Veriut si një shtresë të ulët, e cila ka vetëm marrëdhënie diplomatike me një pakicë vendesh të botës. Për shkak të qeverisë totalitare, ekzistoi një sër ligjesh kufizuese. Sot do të shohim gjërat që nuk mund të bësh në Korenë e Veriut. Për para se të filloj me videon, bëjni subscribe këti kanali dhe klikoni në ikonën e ziles që të mos humbisni asnjë postim të ri. Në Korenë e Veriut kanë sunduar tre breza të udhëheqësve totalitar me ardhjën e dinastisë Kim. Këta sundues janë referuar si udhëheqës të dashur dhe promovuan idenë që ata ishin të zgjedhur në mënyrë hyjnore për pozicionin e tyre. Prandaj, mos respektimi njërit për këtyre udhëheqësve ishte një tabu ekstreme dhe dënimet ishin të ashpra. Ato madje shkonin për te dënimeve kapitale. Një nga ligjet më të ashpra të vendit është rregulli i dënimit të tre gjeneratave. Nëse një person dënohet për një krim serioz dhe shkon në një kamp burgimi, edhe familjarët e afër mund të dërgohen atje me të. Pastaj dy brezat e tyre të ardhshëm të lindur në kamp mund të qëndrojnë atje. Urdhri hyri në fuqi në 1972 nga Kim Il-sung, i cili tha me zë të lartë që do të dënoheshin deri në tre breza për të zhdukur fare në armiqve të klasës politike. Kim Il-sung, i cili themeloj shtetin dhe vdiq në 1994, quhet presidenti përjetëshëm ose generali madh. Kryetari i tij ose udhëheqës i dashur Kim Jong-un, i cili mori fuqi pas vdekjes së babait të tij në fund të vitit 2011, mund të quhet udhëheqës suprem ose i nderuar. Një gazetar i cili nuk e shtoi titullin u qortua. Gjithmonë duhet të mbahet mend titulli i udhëheqësit. Të gjithë koreanët e Veriut mbajnë një karficë mbi gjoksin e tyre të majt, e cila ka fytyrën e Kim Il-sung ose Kim Jong-il ose të dy. Karficat nuk mund të blihen nga të huajt. Më e zakonshmja prej tyre është ajo me një flamur të kuq me portretet e dy burrave. Por mos i quani ato karfica. Këto fjalë nënvlerësojnë rëndësinë e tyre, siç tha një shoqërues pas konsultimit me përkthimin e programit në telefonin e tij. Ato janë simbole. Megjithse Kushtetuta e Koresë së Veriut zyrtarisht lejon lirinë e besimit, praktikisht situata paraqitet ndryshe. Shteti ka një qasje armiqësore ndaj feve, veçanërisht ndaj atyre që përfshin besimet perëndimore si kristianizmi. Ideologjia zyrtare e kombit është judaizmi, një shkrirje marksizmit dhe nacionalizmit korean, krijuar nga Kim Il-sung dhe regjimi sheh me dyshim të madh çdo praktikë jashtë kësaj doktrine. Ata që zbulohen duke praktikuar besimin e krishterë përballen me arrestime dhe dërgohen në një kamp pune. Si të tillë të krishterët detyrohen të falen në fshehtësi dhe disa nuk ua trashëgojnë fëmijëve të tyre besimin për shkak të rrezikut. Historikisht Korea ka patur një popullsi të madhe të krishterë. Misionarët ishin aktiv në të gjithë gadishullin korean kur ishte një koloni japoneze para luftës së dytë botërore. Rreth 1/5 e popullsisë së tij besohet se ishte e krishterë. Rreth 500.000 vet nga popullësia aktuale e Koresë së Veriut mendohet se janë ende të krishterë. Amerika dhe Korea e Veriut kanë një marrëdhënie të tensionuar. Ata lejuan udhëtime shumë të limituara për disa dekada. Situata ndryshoi në 2017-ën kur Korea e Veriut i deklaroi turistët amerikanë jo të ligjshëm. Kjo u pasua me burgim dhe vrasjen e një studenti amerikan kolegji Otto Warmbier në 2016-ën. Warmbier kishte planifikuar të ndërmerrte një program studimi në Hong Kong në fillim të 2016-ës dhe vendosi të vizitonte Korenë e Veriut. Ai rezervoi një turne në Korenë e Veriut me turne pionerësh të rinj, një operator turistik me bazë në Kinë, slogani të cilëve ishte destinacioni që nëna juaj do të preferonte të qëndronit larg. Babai Warmbier Fred tha që pioneri i ri reklamoi turneun si të sigurt për qytetarët e Shteteve të Bashkuara dhe që Otto ishte kurioz për kulturën e tyre. Ai dëshironte të takonte njerëzit të Koresë së Veriut, por gjërat shkuan keq dhe Warmbier u arrestua para se të linte vendin. Ai u godit në kokë dhe u kthye në Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda një çante trupi.
pak, korean verior kanë mjaftueshëm para të bëjnë një udhëtim pushimi, por edhe nëse do të mundeshin, udhëtimet janë të limituara në Korenë e Veriut. Qeveria e kupton që sapo qytetarët e saj të lënë vendin, ata janë të prirur për të ikur. Megjithse Korea e Veriut ka marrëdhënie të limituara me Kinën, qytetarët të Koreas së Veriut nuk lejohen të vizitojnë vendin fqinj. Kur Këshilli i Sigurimit të OKB-s imponoi sanksione kundër Koreas së Veriut në tetor të 2006-s, pas provës së parë bërthamore të vendit, ndër masat e tjera, ai vendosi embargo ndaj shitjeve të furnizimeve apo transferimit të mallrave luksoze për Korenë e Veriut. Embargoja kishte si shinjestër elitën politike dhe ushtarake të vendit, duke synuar shkatrimin e stilit të pasur të jetesës që ata gëzonin si rezultati patronazhit të presidentit Kim Jong-un. U synua edhe krijimi i presionit mbi udhëheqësin e vendit për të kufizuar programet bërthamore dhe ato të lidhura me raketën në Korenë e Veriut. Por zyrtarisht mallrat luksoze janë të ndaluara në Korenë e Veriut, megjithse familja Kim përjashtohet në shumë raste. Qeveria e Koreas së Veriut ndjek rrugë të paligjshme për të ngopur orekset e udhëheqësve më në krye. Ajo vazhdon të zhvilloj programet e armëve të Pyongyang, të fitoj autoritet dhe të forcoj besnikërinë elitare ndaj regjimit të Kimit. Një mënyrë me të cilën regjimi Kim Jong-un i arrin këto qëllime është përmes blerjeve të mallrave luksoze. Gjithashtu mallrat luksoze përdoren si rishfet ndaj njësive më të larta të udhëheqjes së Koreas së Veriut për të ruajtur besnikërinë e tyre ndaj regjimit të Kim. Elita e Koreas së Veriut nuk ka probleme në blerjen e këtyre mallrave, përsa kohë ata kanë para për t'i blerë ato. Komuniteti ndërkombëtar është bërë gjithmonë edhe më i vetëdijshëm për aksesin e lehtë të qeverisë së Koreas së Veriut ndaj këtyre artikujve, si dhe për varësinë e regjimit ndaj tyre për të ruajtur stabilitetin dhe objektivat e mëtejshme politike. Thuhet se burrave dhe grave në shtetin Hermit ju është dhënë një guid ilustruese e modeleve të flokëve të lejuara, të cilët janë konsideruar të pranueshme nga udhëheqësi tiran Kim Jong-un. Megjithatë, çuditërisht asnjë nga 15 stilet nuk duket se ka gjashmëri me modelin e famshëm të flokëve të Kim Jong-un. Prerja ikonike e flokëve të udhëheqësve mori novka dhe u konsiderua e ndaluar për publikun e gjerë. Gazetari finlandez Mika McLennan krijoi dy postera të cilat ai pretendoi se përmbanin foto me modele të lejuara të prerjes së flokëve gjatë një vizite në Pyongyang për të regjistruar ditën e diellit, e cila është një festë publike e përvitshme në Korenë e Veriut për të kujtuar lindjen e Kim Il-sung 105 vite më parë. Njësi inspektimi po dërgohet në zonat publike, thot një burim. Me afrimin e përvjetorit të 70 të themelimit të regjimit të Koreas së Veriut në 9 shtator, Komiteti Qendror ka dhënë udhëzime specifike për të çrënjosur fenomenet jo socialiste si zgjedhjet e modës dhe modelet e flokëve që nuk i përshtaten jetesës socialiste. Posedimi pasurive të paluajtshme është rrepësisht e ndaluar në Korenë e Veriut. Në fakt, ndërmarrja private çfarëdo lloji është zyrtarisht e ndaluar. Ajo përballet me dënime arbitrare, edhe pse tregu i zi mbetet një nga mënyrat e vetme që njerëzit të marrin ilaçet, ushqimet dhe furnizimet të tjera të cilat qeveria shpeshherë dështon t'i siguroj. Në fakt, zyrtarët shpesh do të mbyllnin syt në këmbim të rishfetit. Vitet e fundit, Kim Jong-un thuhet se ka lejuar një numër të lartë të ndërmarrjeve private jo zyrtare në fusha të tilla si minjerat. Ky liberalizim ekonomik jo zyrtar ka ndihmuar në rritjen e GDP-së së Koreas së Veriut, edhe pse mbetet vetëm rreth 2% e Koreas së Jugut. Produktet Apple dhe kompanitë tjera teknologjike janë zyrtarisht të ndaluara në Korenë e Veriut, por pothuajse si për të gjithë ligjet e tjera në vend bën përjashtime për elitën. Në një nga fotografitë shumëta të Kim Jong-un, lideri i Koreas së Veriut shfaqet i ulur në një tavolinë ku pranë tij duket një produkt i Apple. Dashuria e elitës së Koreas së Veriut për produktet Apple nuk do të përbënte një surprizë të madhe. Në 2015-ën, studios nga Gjermania i hodhën një sy ylli të kuq sistemit operator të vendit, ku zbuluan se dizajni i ngjante shumë një produkti të Apple-it.
Televizioni në Korenë e Veriut kontrollohet nga Komiteti i Transmetimit Qendror Korean dhe Departamenti i Propagandës i Partisë Punëtore të Koreas. Një studim në 2017 zbuloi se 98% e familjeve ka një televizor, megjithatë ka vetëm 4 stacione dhe sigurisht janë të gjitha të drejtuara nga qeveria. Moneda won koreano-veriore është në thelbe pa vlerë, por zyrtarisht nuk mund të përdoret asnjë monedhë tjetër. E vërteta është se elita qeveritare përdor valutën e huaj. Dollarët amerikan, eurot, jenin japonez dhe yuan kinez kanë ndihmuar për një kohë të gjatë ekonominë në vështirësi të shtetit të izoluar, e cila është përballur me rënje të mëtejshme nga sanksionet ndërkombëtare të vendosura në vitin 2017. Edhe këtë vit janë vendosur sanksione për të ndëshkuar regjimin për testet bërthamore dhe lëshimin e raketave nën programin e saj të paligjshëm të armëve. Kartmonedhat e huaja ofrojnë stabilitet të monedhës dhe një mënyrë që regjimi të mbështes arkat në një vend ku woni i Koreas së Veriut është relativisht i pavlefshëm dhe i përdorur vetëm nga qytetarët e zakonshëm për transaksione të përditshme. Kontrolli i lindjes është i ndaluar brenda vendit sepse diktatori Kim Jong-un përpiqet të krijojë një popullsi të madhe me punëtor socialist. Megjithatë, biznesmenët dhe zyrtarët në udhëtime afër Kinës po rikthejnë prezervativët për t'i dhënë si dhuratë. Gjithashtu, kontrabandistët po fitojnë duke u ashitur prostitutave për të parandaluar shtatzanin dhe për hapjen e sëmundjeve seksuale. Prezervativët janë të ndaluar të prodhohen dhe të shiten në Korenë e Veriut, si dhe bllokohen nga doganat hyrëse. Një tregtar kinez nga Korea e Veriut që udhëton midis vendeve tregoi për Radion Azia e Lirë që prezervativët përdoren shumë nga burrat dhe gratë në Korenë e Veriut. Zyrtarët korean po i sjellin në vendlindje kur kthehen nga udhëtimet e tyre nga Kina. Koreanët e Veriut tashmë janë të detyruar të ndjekin stilime flokësh të miratuara nga regjimi, të zgjedhura nga një listë përcaktuar prerjesh të flokëve. Tani atyre ju është ndaluar të kenë piercing si pjesë e një goditje ndaj kulturës perëndimore në regjimin e fshehtë. Gjithashtu ndalohet veshja perëndimore.